Deputetët e opozitës kanë lëshuar akuza në drejtim të qeverisë lidhur me kushtet në të cilat ndodhen shkollat e vendit që në nisje të vitit të ri mësimor. Në një seancë të gjatë dëgjimore në Komisionin e Edukimit me Ministren e Arsimit Lindita Nikolla, deputetët kërkuan sqarime për problemet që kanë konstatuar në zonat e tyre. Bëni transparent, zonja ministra, sepse gjendja e arsimit, sidomos në zonat rurale, si mundet mësojmë zësi klasës parë me nxënësin e klasës 8 në një klasë? Si mundet? Me një mësues. Shkoni te mindurat, mos keni stola, si mundet ju të mos vjeni ndje mirë për të nxënësit ulë, dy nxënës në një karrige, mesi Tiranës e Mindoraku. Deputetët e opozitës thanë se për shkak të emigracionit janë larguar nga shkollat 20.000 nxënës. Si është shpërndarë në mënyrë gjeografike nga arsimi para universitar në përsi që ose bëhet një krasim, janë larguar gati 20.000 nxënës. Ata kanë denoncuar edhe lëvizjet si pas tyre politike në arsim, ku vetëm në Fier brënda një dite janë shkarkuar nga detyra 20 drejtues shkollash. Drejtorinë e Lushnjës, ku qëpse kjo e drejtorinë ose zyra simore, është komanduar Brunilda Dorë, ose Lam, një punojse që është në darin e Fier. Dhe ka informacionet që kam, aty merët vetëm me lëvizje pak kriterë të mësuës dhe drejtorëve. Ista ka shohen me përgjësit të plotë, që të jetin e tonë, të inspektojt dhe të pojnë me dhije, marit si të qiu e qmonën e gjukonit, nga blogarit për gjithë shka ne kemi gjithu dhe të baj përgjësi kushdo që shkejt një gjithë në të përgjësit. Gjatë seancës dëgjimore kritika pati edhe për kurrikulën e re që po zbatohet në shkolla, tekstet mësimore, si dhe raportin e vlerësimit të arritjeve të nxënësve, PISA 2015. Rezultati më përpara shumë i PISA na ndori neve në vendin e tretë. Zonja Vokshi, me gjithë respekt, le zonje, unë sa të shkoj në fyr do të bëj publike gënjeshtrën që ju sapo ta. Ta bësh ja ku ti. E ke qofse gënjeshtrën. A e ke këtu? E ke këtu? Mos shkoni deri në zyrë. Po të lutem publike. Të vi këtu dhe të përcënoj deputetën e opozitës.